Do të vëmë të mbetemi tek turizmi, tek problematikat të cilat e shoqërojnë këtë sezon, por edhe tek risi. Do të më bashkohet tashmë në një bisedë ashtu si çdo ditë avokati Redon Meksi, i cili sot të ndodhet në Porto Palermo. Ju përshëndes, zotëri Meksi. Përshëndetje. Si që përmonda, ndodheni në Porto Palermo, apo jo? Për të qënë konkret edhe të sakt. Po, në Porto Palermo, të klasi Porto Palermo, që të në posë të një restorant. Që është, në base, janë të shëmiti restorant që ndodhe dhe në qëpara që të surë, në base, më i mirë në rikë në jugut, nga i marat dhe në restorant të teme. Për mua, është më i mirë, për base, të tjetë të da përvoj. Të nëse e sërante mirë, më shumë janë normalë, për që është ku poshë pak për leme, ka pak në shtetë disari, që ka rote, të atë më bëndë të kërënë së madhe. Janë shumë restorante mirë, që avem të bëjë. Po të palerë nga nga tjetër, të aftonë në disa lëmë nësish, që i për palerë më vetë nga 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 si për palerë më ka laja e lipashe, së një të të kishët, është në moment kulturë kategorisë parë, këto kohë për të nga data një dhe nga 18 dhe nesë, nëse në bëmë koncertit e ndryshme në përnatë, nga Ministrë e Kulturës organizuar në atë Olen Cezari, dhe këtë talë ndryshme, ka që një bëmullë e tjerë tjerë. Plajë është të masë i bukur për qënë, panë është masë i bukur, ka dhe është komplet publik, ka së një qësë zonë dhe ka dëshkatë bukur tjetër, që dhe të qartë zonës, po shosë, nërë janë 10 gjire në Bogda, të sesor në këmë ose me për estrad, që janë kontet publikët dhe të të bjegjë, shumë të bërëtë. Me gjitha të si mbetet frekuentimi në këtë plazh, kush dominon më tepër, janë trinjt, janë familjarët të cilët vinë, janë shqiptarët apo të huaj të cilët të zgjedhin Porto Palermon? Janë të zjerë, për të gjithë më shumë në qënë, ka të rinjt, ka familjarët, ka të huaj, ka shqiptarët. Shqiptarët në mishën të zonës më afer, të huajt janë ato që janë në kampera ose në qadrë kurizit të qurë, në qadrë në vetës, ose në topë në sëngjërë, dhe të këtë në vetë në normalisht, së kasë qadrë atë që zonë në sëngjërë. E të është pjotë, në fundë është dhe fundjave, që të të kërëmë, të është shtonë. është pjotë për pjotë, dhe nuk e zëbën për kosa, së këtë qadrë në sëngjërë, së të në bëshë. Ndërkohë përsa i përket parkimit, si paraqitet situata, pasin nga komunikimet të cilat ne kemi realizuar, thuaj se çdo ditë mbetet problem për turistët. Ba, të vazhdojnë mbetet problem, përsa ko nuk merë masë që të përëm për parkimit nga të publike, si që duhet nga autoritetet lokale dhe qëndrorët në së bëndë të sakurë. Të vazhdojnë dhe problem, është problem dhe nuk disë si më nëzidhë të vese në ndërhymë të tërë. Është, dhe thënë, ne parkojmë ku gjemi, në fondë në buzi rrugës me një cep, të se përshkurë dhe ku kesh mundësi. Ndërko, dua të ndalemi pak edhe tek mbetjet. A është kjo një zonë problematike përsa u përket këtyre të fundit, pasi ne shpesh e kemi përmundur si një problematik që ka shoqëruar këtë sezon? Si regull të tishtë në një zonë më shumë mbetje, sepse kemi të gjithë që janë me qadë me vete. Që në konfakti është në zonë më të pasër, nuk ka së në zonë mbetje. Në ato që vini majnë në qesë dhe vete, shumë njerën të në tjetër. Kjo është gjithë shumë mirë. Pra është në komuniteti që e bënër, që të tarë vetë, jo autoritetet të kalë. Ndërko turistët, veçanërisht të huaj, të cilët të zgjedhin këtë zonë, qëfar mund të shojnë, qëfar u ofrohet përveç plazheve të cilat ju përmëndët, mungesët së shezlongëve, edhe mundësis për të pasur një qadrë me vete dhe për të bërë plazh? Edhe të gjire të tjera, së që ta që kam ndërguar një video, shumë gjithë shumë i bukur, shumë që ndodhët bas tinerit për lokalianës, si për kodrës. Pa. është tema se gjithë bukur, të dogën. Këtë pas me e shë gjiri i Mihalit, që së mamë më dhe i Mihalit, famë shumë që i bëke makinat të spanjolëve. Në pak më të të janë dy gjire tjera tema se bukur, pra. Ka pa fund të tjilë, gjënë dhe në sënë gjatë. Ka laja si që thashë monument kulturë e kategorisë parë. Zona është të ranë, nuk e dhjithë. Edhe më të aksesorët, se është po të palerë më poshtë. Në kërë të të nëri, në të aksesorët, për dhe jo, varë kështë të këtë bjerë. Për një turisme ka përvoj, po të dali aji dhe me më të finjë reparti, dhe jo të putë. Mund të putë, që se jo, nuk kanë shansë të putë. Ndërkohë nga pamjet të cilat nga ke dërguar pak më herët, nga video të cilat ne jemi duke ndjekur, shojmë që rruga është e paprekur, pra mungon infrastruktura. A është kjo një problem përsa i përket kësaj zona? Në fakt, unë të temë të aty ku mungon rruga të pame që e rrugove, ka i gjiri bogër që për mundi, unë të temë që mungon e rrugë. Se ndryshë dhe këshin marrë, dhe këshin betonizu, dhe këshin nësërkuar. Qëse e shëftu është hapër njësë lokali bogër, të ke biti, ka i gjiri bogër, është një lullot, fakt që është tu e se lokali, ka i gjiri bogër që më vënd dysheqet
për me pagesë. Pra, vjen nga rruga, vendosur të normalisht pas një lloj lidhje kontratë me qytetin e tjerë. Tani më gjithë për të shë rrugës të rrugës që të kështë në shumë akses, se si të blokojë e bëndë, ishe betonizuar, dhe atë të kështë që një pjesë betoni që kanë tentuar të ndërtojnë për i shpëri shërbjet, ka qenë një i lidhën me partijë socialistë të zonës, fa që ka pasër e se bajbën në vetë në konkret, po nuk e kanë lejuar. Shë që le të vazhëmë mirë ashtu, sa të që shkojnë shkojnë në këtëm, mund të gjenë në këmë, është pak rrugë gjatë, është një qare korëshi, ose më forestratë që shkojnë për pati problemi. Ndërkohë besoj jeni në dieni, zoti Meksi, që gjatë këtyre ditve ka diskutuar paktën opinioni i gjerë publik, apo edhe ekspertë kanë diskutuar përsa i përket një propozimi i cili u hodh nga qeveria që tuneli Porto Palermos të kthehet në një atraksion turistik në të ardhmen për vendin tonë. Nga ju që e ke mundur të shohësh, ndoshta edhe nga komunikimet me turistët, a e njohin këtë pikë dhe a kanë interes për ta vizituar? Do kënë së të zbërë interes, është këtë e veçanë që s'ka dhe rastisim në jetë në tyrë, në nësë në vëndë të tjetë bodhës, është këtë përdo një tunel në ndesë, është vetë se zbërë në atrasion në blogë, pasaj ne shojmë Tiranë, që është të bërë një krasim, kemi vetë në atrasionën turistike, se pasaj është kapërur gjithë në momentë dhe tjera, kanë gëtë një bunkartë. Pra bunkartët, ari, me shumë bajmë në duke të besëdu me një nga të njënëzit që punon të kërë për bunkartët, ari në të dhe një personë në ditë bizit, qasë të saktuar, qasë të bluksi. Pra, dhe thëmë, janë pika që kanë interes. Kjo është akoma më veçantë, po të bërët, do kësë zbërë interes. Ndërkohë nëse fokusohemi tek turistët, veçanërisht të huajt, nga cilat vende vinë më së tepërmi, cilët turistët dominojnë në Porto Palermo ku ju ndodheni aktualisht? Shiko, do të parë në fakt me periudën kur vinë, në bazë datës 13-14, gusht zakonisht vinë italianët, pak më parë këtë francezë, zako më parë janë gjermanët, më herët në fillim të sezonit zakonisht janë këto nërdikët që vinë. Pra janë të ndarë si pas zonëve dhe kohës. Italianët janë që dominojnë tani këtë ditë, dhe thënë gjuha që digjohet më shumë është italishtë, sepse nga të gjithë mund atër e fillim pëshime, që ka nga të Ferragostën që shuaj, dhe në të moment jemi në të periudë. Po çmimet, si paraqiten në këtë zonë edhe gjatë këtij momenti? Ka një rënje të tyre me qënë se kemi kaluar tashmë në 15 ditëshin e dytë të muajit gusht, ku ndoshta edhe mund ketë një rënje fluksi? Nuk ditë të sem për hotelet, të restorantet nuk kanë rënje shmime se janë pato që janë, ku në timë në gjësh restorantet ndryshme e shmime ndryshme. Pra të ofrohet mundësia të zjedhë si pas takatit. Aferot? E kuptoj, ndërkohë një tjetër problematik e ditëve të fundit në disa zona të vendit tonë kanë qenë edhe vatrat e ndryshme të zjarrit, të cilat jo pak kanë bezdisur veçanërisht banorët e zonave. Do doja të pyesja pak për sa i përket situatës në Dërmi, nëse ke mundur të marrësh informacione se si paraqitet ajo për sa u përket vatrave të zjarrit. Nuk di të them çfarë përndodh në këtë moment me vatrat e zjarrit, se nuk jam aty nëse dhe në Dërmi. Po. Por mund të tregoj një histori në fakt që ka shumë lidhje me turizmin dhe mënyrën se si zhvillohet turizmi. Po çfarë po ofronin dhe çfarë po ofrojmë ne? Vite për para nga 2010 apo sër, kam qenë lart në fshat në Drimadës. Dhe duke ndërtuar balkon të kopjes cigare, shoh që bie zjarri diku lart. Sa fillon të bie zjarri, fillojnë kombanat e kishës duke rënë. Të gjithë fshatarët e komunitetit zonës mblidhen me kopa me ujë dhe shkojnë pikën zjarrin me të gjithë së bashku. Nëse ti do të thonë, imagjinoj turizëm tim që ne do jepim identitetin e popullit ton, mesazhe të ndryshme, çfarë si funksionon si jemi të organizuar, do ishim vetë organizuar në fshat në çdo formë, për çdo gjë. Dhe sot ne kemi të përzojmë gjë për fshatar, kemi një betonizim të frikshëm, dhe në fund fare të ofron atë që ofron në gjithë botës. Ku mund ta kishë zhvilluar në një formë shumë të bukur, duke treguar traditat, kulturën edhe jetën e shqiptarëve në këtë zonë. Shpresoj që kjo që ka ndodhur në Dërmi dhe në Drimadhës, që është shkaktuar të themi komuniteti dhe zona gjithë, nga njerëz që vijnë nga jashtë për të betonizuar, mos ndodhin në fshatrat e tjera që kanë mbetur akoma pa prekur. Pra ishin vetë banorët që fikën zjarr, s'ka nevojë për zjarr fiksa si gjë, u mblodhën së bashku me një trend të kombanës kishave. Ju kuptojmë. Unë ju falenderoj zoti Meksi, nëse nuk keni diçka tjetër për të shtuar për këtë bisedë të cilën ne kemi realizuar së bashku dhe për informacionet që kemi përcjell sot për Porto Palermon. Jo, mund të takojmë. I takojmë nesër për të tjerë. Patjetër, faleminderit, një ditë të mbarë. Mirupafshim.